Përshëndetje. Shfaqet në miliona njerëz në mbar botën. Prek në fakt sipas statistikave afro 2-3% të popullsisë. Bëhet fjalë për skoliozën. Është shtrembërimi i shtyllës kurrizore. Shkaqet mund të jenë të lindura, mund të jenë patologji neuromuskulare, megjithatë mendohet që në afro 80% të prekurve nga skolioza nuk kemi një shkak të njohur. Gjithmonë më shumë po vihet re në fëmijët dhe në adoleshentët e shëndetshëm. Por si mund të parandalohet, si mund të trajtohet nëse ajo shfaqet? Pikërisht për këtë do të flasim në pjesën e parë të shëndetësi me mjekun specialist të ftuar në studio. Ndërkohë që para se të kalojmë në bisedë, do shohim të rejat më të fundit nga shkencat mjekësore. Hulumtimet kanë treguar se kur bëhet fjalë për shtatlartësinë, fati ynë vendoset pikërisht nga pllakat tona të rritjes. Qelizat në këto pllaka përcaktojnë gjatësinë dhe formën e kockave tona dhe mund të parashikojnë edhe shtatin ton. Studimi ka identifikuar gjenet e lartësisë të mundshme dhe zbuloi se ndryshimet gjenetike që ndikojnë në maturimin e qelizave të kërcit mund të ndikojnë fuqishëm edhe në gjatësinë e njeriut. Një studim paraklinik i cili ka përdorur qelizat staminale për të prodhuar qeliza pararense fotoreceptore, qelizat zbuluese të dritës këto që gjende në sy, dhe më pas transplantimin e tyre në modelet eksperimentale të retinës së dëmtuar, ka rezultuar në rekuperim të rëndësishëm të syrit. Ky zbulim nga shkencëtar në institute në Singapur edhe në Suedi, ka shënuar një hap përpara drejt rikthimit të mundshëm të shikimit të sëmundjeve të syrit të karakterizuara nga humbja e fotoreceptorve dhe përpasoj edhe sjelljen e shikimit të tyre. Studiuesit kanë zbuluar se agjërimi i kufizuar mund të shkaktoj probleme në fertilitet. Studimi i ri ka treguar se fasting apo agjërimi ndikon ndryshe në riprodhim në peshkun zebër, si tek mashkulli edhe tek femra. E rëndësishme, disa nga efektet negative mbi vezët dhe cilësinë e spermës mund të shihen pasi peshku është kthyer në nivele normale të konsumimit të ushqimit. Ekipi studiues thotë se ndërsa studimi është kryer në peshqit, gjetjet theksojnë rëndësinë e marrjes parasysh jo vetëm në efektet e agjërimit tek pesha, por edhe tek fertiliteti. Pasi studiuesit kanë hulumtuar lidhjet e kohës së ulur, aktivitetit të lehtë fizik dhe aktivitetit fizik mesatar deri në të fuqishëm në strukturën dhe funksionimin kardiak, kanë arritur në përfundimin se adoleshentët në kohën e kaluar ulur mund të rrisin madhësinë e zemrës së tyre 3 herë më shumë se sa aktiviteti fizik mesatar apo ai i rënd. Pra do të flasim në pjesën e parë të shëndetësi për skoliozën. Ndjekim fillimisht insertin. E prezantuam, mendoj që edhe gjatë insertit do të flasim për skoliozën në këtë pjesë të parë të shëndetësi. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio mjekun specialist reumatolog, doktorin e shkencave Ervin Rapushi. Doktor, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Duket sikur e shohim, unë dhe vetë në fakt me pacientët e mi adoleshent u tërheq gjithmonë vërejtje, i them që ndro drejt sepse do të shtrëmbrohet shtylla kurrizore. Ka një tendencë në rritje kjo skolioza? Tendenca është në rritje. Është rritje për arsye të shkak të çrregullimeve të pozicionit të mënyrës së qëndrimit të trupit. Është e vërtetë që adoleshenca është periudha në të cilën diagnostikohet skolioza. Në radhë të parë duhet përmendim që nuk bëhet fjalë thjesht për një diagnozë kaq të thjeshtë për skolioz, sepse në jargon e përditshëm mjafton ta shohësh dhe mund të shohësh shpinën e një adoleshenti dhe dallon nëse është skolioz apo jo. Dhe ideja është evidentimi mund të bëhet në këtë mënyrë, por diagnostikimi skoliozave shpeshherë është shumë i vështirë. Pra nuk bëhet fjalë për një patologji kaq të thjeshtë. Adoleshenca është ajo e cila i nxjerr më në parritja dhe keq pozicionimi i trupit e bën më evidente. Nëse nisim te faktorët ambientale, të cilët ndikojnë, nuk diskutohet që keq pozicionimi është i pari. Ti shoqëroje duhet ta me pozicionin kur qëndron ulur apo kur qëndron shtrirë dhe punon kompjuter, apo efekti që njihet sot i celularit i cili ka bër disbalancën e pozicionimit të trupit dhe që kanë ndikuar më shumë në theksimin e skoliozave. Në insertin ju thatë që shkon ndikur ka qenë tek 1.5%, ka shkuar 2%, të gjithmonë të dhënat janë gjithmonë më të fundit, po aktualisht në disa vende të Evropës skolioza ka shkuar deri në 3.5-4%. Pra nuk është më ai raport që ka qenë përpara. Dhe kjo tregon që kemi një faktor pozicional i cili e ka agravuar pjesën e skoliozës, përveç e faktorëve të tjerë që lidhen me ushqimin, që lidhet me sportet, sepse jo gjithmonë sportet janë domethënë pozitive në ruajtjen e masës muskulare. Persona të cilët
njerëzit kanë një statik të dëmtuar të trupit, të cilët kanë atë që ne themi skoliozën fiziologjike, që është më pak se 10 gradë. Ata këta persona kur bëjnë palestër nuk arrin dot të bëjnë balancimin e mirë të pjesës së forcave dhe mund të përkeqësojnë këtë skoliozë. Ju ndër këtë prezantimin që na bët për rritjen e shifrave, na përmendët skolioza fiziologjike, na thatë, ne kemi disa lloje skoliozash, doktor? Si i klasifikon ju ato? Atëherë, thash pak më parë që evidentimi i skoliozës shumë i lehtë, por diagnostikimi shpeshherë është një sfidë, është një challenging. Normalisht një person i cili ka atë që quhet një statik të drejtë të trupit, ka një qafë të drejtë, që ka një kolon të drejtë, mundet disa raste që ka dhe një deviacion shumë të lehtë të shpatullave, dhe në momentin e të cilin bën një radiografi, evidentohet që ka një harg shumë të vogël që është më pak se 10 gradë, sipas këndit të kombit i cili mat edhe këndin e skoliozës, dhe në këtë rast kjo konsiderohet diçka fiziologjike. Pra që nuk është se bën një impakt në pjesën e jetës përditshme apo ka një klinik. Kurse personat të cilët kanë një plan radiografie që bëhet, e matur nga radiologu, një kënd kop, që është kënd i skoliozës, është mbi 10 gradë, atëherë konsiderohet si skoliotik. Dhe në këtë rast pastaj skolioza mund të ketë përveç faktit që bëhet fjalë nëse është patologjike, pra që ka një klinikë apo është fiziologjike, është e forma skolioze regioni që prek. Mund të jetë skolioza në formën e S-s, siç është në tabelë, pra që kap të dyja regionet, mund të jetë skoliotike në vetëm një pjesë në formën e C, në formën e shkronjës së gërmës C, që mund kapi vetëm pjesën torakale dhe deformimi në këtë rast është shumë i madh, këto janë skolioza të cilat paraqesin probleme për sa i paraqet frymarrjes apo edhe probleme kardiorespiratore, ose mund të jetë vetëm në pjesën në mund të jetë kjo skolioza në pjesën lumbare në formën e C-s dhe në këtë rast kryesisht problemet nuk janë respiratore, por janë probleme të cilët janë lidhur me sistemin gastrointestinal, që kanë të bëjë, të themi, me një rrotullim të lehtë të stomakut apo dhe një keqvendosje të pjesë intestinale që ka simptoma gastrointestinale. Pra, nuk bëhet fjalë thjesht për një gjë kozmetike, bëhet fjalë edhe për probleme të tjera. Edhe funksionale, do të thonë ajo ndikon edhe në mënyrën se si funksionojnë gjitha organet. Gjitha pjesët e organeve. Që janë në ato strukturat ku është se vendosur. Skolioza është grave, mund të shoqërohet dhe me insuficiencë respiratore. Plus mund të favorizojnë disa raste për shkak të keq pozicionimit të ezofagut edhe me refluks, mund të me kalimin e kohës të bëjë dhe pneumoni aspirative, mund të zhvillojë fibrozën pulmonare kur këto janë më grave akoma ose kur në long stage në gjatë ecurisë së tyre dhe mund të shkojnë mandej edhe në kor pulmonar kronik në skoliozat grave që janë goxha të avancuara. Cilat janë moshat që prek më shumë, doktor? Skolioza, apo varet gjithmonë nga shkaku? Shka, edhe varet gjithmonë nga shkaku dhe nga etiologjia e skoliozës. Normalisht, thamë që diagnostikohet kryesisht në adoleshencën e hershme, por janë dhe ato që quhen skolioza degenerative, të cilët të diagnostikohen në mosha më të mëdha. Për shumë persona të cilët janë një mosh adulti, të cilët paraqesin një osteoporozë dhe bëjnë fraktura osteoporotike vetëm njërin kënd të vertebrave, 2-3 vertebra, shoqërohen me një skoliozë. Kjo është pjesa e skoliozës degenerative. Mandej pjesa tjetër mund të jetë në varësitë të etiologjisë, mund diagnostikohet në moshave shumë herë më të hershme. Në qoftë se bëhet fjalë për të thamë që 65% janë vetëm skolioza, të cilët janë skolioza idiopatike që nuk dihet rasti. Në 15% të rasteve skoliozat janë skolioza që janë kongenitale. Në këto raste janë të lindura, dhe diagnostikimi këtyre skoliozave bëhet që në jetën intrauterine. Pra që në momentin e javën e 3 dhe të 6 shtatzanisë, në të cilën krijohet shtylla kurrizore, që në këtë moment fillon diagnostikimi i keqformimeve që më pas të çojnë në skoliozë. Dhe ndjekja e skoliozës nuk është një gjë kaq e thjeshtë si sa që evidentohet, por ndjekja e skoliozës bëhet nga të gjithë ekipi i mjekëve, që në momentin kur bëhet ekoja morfologjike që ndjek obstetri dhe shikon se si zhvillohet shtylla kurrizore apo për anomali të trupit vertebrave ose për anomali të asaj që quhet Bantu amniotic syndrome, apo edhe për pjesën e asaj spina bifidës, që është defekti në bashkimin e dy trupave të vertebrave. Mandej është pjesa e pediatrit e cili ndjek dhe shikon se si zhvillohet skolioza në vazhdimsi. Mandej kemi pjesën e mjekut familjes i cili ndjek mënyrën se si zhvillohet. Dhe për të përfunduar pasaj të reumatologu cili merret me studimin, të themi e pjesës mineralizimit kockor, apo që bashdohet pasaj me ortopedin që vendos nëse kjo skolioz të shkojë drejt një interventi për korrigjim, apo të vëshkojë drejt procedurat të tjera të korrigjimit skoliozës. Çfarë po shohim në këto momente, doktor? Kjo është një skolioz radiografik? Po, është imazh radiografik, ku evidentohet që është një skolioz në formën e S-s. Pra është të dyja pjesët, dhe këtu është një korrigim i cili është bërë korrigim kirurgjikal i skoliozës, për arsye se ka qenë me kënd, është një skolioz grave, ka qenë me kënd mbi 40 gradë, dhe korrigimi në këtë rast është korrigim i cili bëhet vetëm në mënyrë kirurgjikale. Dhe në fakt,
Shohim edhe gradacionin, është gradacioni... kurizore e frikshme kur shikon atë zhvendosjen tamam është nga, në trajt. Ato skolioze shoqërohet edhe me klinik, me klinik respirator. Të organeve të tjera që ju na i përmendët. Si e bëni ju vlerësimin? Atë gradacionin për cilin e po flasim dhe që e shohim edhe në monitor. Bëni thjesht atë vlerësimin diagnostik, më falni klinik, shikoni pacientin, unë kam qenë pacientja juaj, edhe e kam parë se si e bëni vlerësimin për sa i përket skoliozës. Shkohet mëtej, merret dhe imazhëri për pacientin? Pas i bëhet evidentimi, pas vizitës klinike, mandej shkohet evidentimi, bëhet bilan radiografia, ku radiologu mat këndin e skoliozës. Mat këndin e skoliozës, nëse është orakale, nëse është lumbare, apo është në formë mesës, dhe jep këndet për të dyja. Dhe kjo shërben jo vetëm për diagnostikimin që pacientin që ju vuani me skoliozë, por njëkohësisht shërben edhe për dy aspekte të tjera. E para që duhet thelluar në aspektin imazherik më shumë. Dhe në këtë rast shikohen dhe vlerësohen muskujt paravertebral. Në qoftë se kemi një hipotoni apo një deficit të muskujt paravertebral, diagnostikimi shkon më tej dhe pacienti duhet bëj se bën një konsultë me neurologun. Pra nuk është thjesht që ke skoliozë, shko bëj fizioterapi apo bëj kirurgji. Edhe në rastin kur pacienti duhet shkojë për kirurgji, duhet patjetër të bëhet një konsultë me neurologun për të vlerësuar muskujt paravertebral, për të përjashtuar të gjitha patologjitë neuromuskulare. Sot nuk flitet thjesht për skoliozë si sëmundje, sot flitet për sindroma skoliotike. Pra është një sindrom tashmë, përfshin një grup situatash. Konsiderohet një sindrom. Dhe nëse folim që skoliozat sekondare, nuk për vërtet përbëjnë 15% të gjithë tipeve skoliozat. Janë skoliozat më të këqija, sepse pas tyre mund të fshihet një sëmundje neuromuskulare, që mund të jetë një distrofi muskulare, që mund të jetë pjesë e shenjës klinike dhe këto fillojnë gjithmonë në adoleshencën e hershme. Mund të jetë një distrofi të muskujve paraspinal, pra të muskujve vendosin për para shpjullës kurrizore. Mund të bëhet fjalë për patologi të lindura, si që është ataksia Frederikson, të cilët janë patologi goxha problematike. Mund të bëhet fjalë për patologi të indit lidhor, të cilët mund të jetë një sindrom Marfan ose një Ehlers-Danlos sindrom, të cilët përveç se impaktit që kanë në shpjesën e shpjullës kurrizore, kanë impakte në pjesën e organeve të tjera dhe kanë impakte në pjesën e jetëgjatësisë. Paraliza cerebrale të lindura ose ato të fituara, traumat në moshë të vogël që mund të jetë një traumë kalimtare që nuk ka një evidencë të madhe në fillimisht kur ndodh, të gjitha mund të shoqërohen me pjesën e skoliozës. Në këto raste ekzaminimi neurologjik është domosdoshëm. Patologjitë e palcës së kockës, si rinomielia apo patologjitë të tjera, të gjitha kërkojnë një ekzaminim neurologjik me rezonancë magnetike apo dhe metoda të tjera siç është elektromiografia dhe elektroniografia, që ne pacientin kur ta çojmë për kirurgji ta çojmë që është thjesht një pacient i pastër për probleme të skoliozës. Nga ana tjetër, pacientët të cilët kanë çrregullim me realizimin kockor, ju e that paraprakisht që në base nuk është evidentuar geni i cili përgjigjet për skoliozën. Dhe në 32% të rasteve skolioza ka një aspekt genetik shumë të madh. Që është shifër shumë e konsiderueshme. Që është goxha konsiderueshme. Normalisht vërtet gjendet një familjar që ka një skoliozë që mund të jetë disi më lehtë dhe pastaj pjesa tjetër rrethit të parë një skoliozë goxha më të rëndësishme. Por problemi qëndron këto në rastin kur skoliozat kanë aspektin genetik, thash geni nuk është evidentuar, por i evidentuar deficitet në genet të cilët përgjigjen për mineralizimin kockor. Dhe në qoftë se një pacient, një adoleshent ka një kockë e cila është një kockë e dobët, nuk diskutohet që pa rregulluar pjesën e metabolizmit, pa studiuar dhe pa mjekuar metabolizmin, nuk mund të shkojë për kirurgji. Sepse ju e pat që vida të cilët vendoseshin aty. Dhe fiksimi i kolonës bëhet me vida metalike. Dhe një vit metalike nuk mund të qëndrojë në një kockë që është kockë e dobët. Mund të qoftë se është skolioz grave dhe që rrezikon me probleme respiratore, kardiopulmonare, nuk diskutohet që njëkohësisht shkon për kirurgji dhe fillohet mjekimi. Por si rregull gjithmonë shkon dhe rregullohet me ta studiohet dhe mjekohet metabolizmi kockor. Përcohet kocka dhe pastaj pacienti mund të shkojë për kirurgji. Në gjithë këtë përshkrim që ju na bët, patjetër që mjekimi zgjidhet në varësi të shkakut pa, që na ka çuar tek skolioza. Si është përgjithsisht ecuria? Ndahen ato në të trajtueshme dhe të patrajtueshme? Shohim këtë grupin e fundit fillimisht, pra këtë grupin e të patrajtueshmeve. Ka raste të pashpresa ku ne nuk ndërhyjmë dot? Të gjitha patologjitë janë neuromuskulare. Distrofit muskulare janë gati mund të trajtohen në sensin kirurgikal që të arrijë drejtaksit normal,
por gjithmonë duke parë dhe komplikacionet e tjera që mund të sjellë, sepse shpeshherë mund të jenë pacientë të cilët nuk e suportojnë të suportojnë të kirurgjin. Pra shumë për ta. Po. Mund të jenë raste të tilla, të cilët për shkak të problemeve neuromuskulare nuk arrin dot të bëjnë kirurgji. Nuk është aq e thjeshtë në këtë lloj patologjie. Dhe nëse mund të jeni të lidhur si sindromin Marfan, ku kemi probleme goxhat shpjegoj të mineralizimit kockor apo Ehlers-Danlos, shpeshherë nuk arrihet dot të bëhet mineralizim gati afër normales që pacientin pastaj ta çosh për kirurgji. Po në rastet kur janë të trajtueshme edhe përmes kirurgjisë? Po. Në raste të cilët janë skolioze idiopatike, kjo nuk evidentohet, ndonjë shkak. Në varësi të këndit të kobit, vendoset edhe mjekimin. Në qoftë se skolioza është shkon më pak se sa diku te 25-30 grad, me pjesë e procedura fizioterapisë dhe me këto booste të cilët gjithmonë bëhen personalizuara, apo dhe me ushtrime, shkojnë drejt afër kuadrit normalitetit. Mandej nuk diskutohet që dhe në skoliozat cilët janë më grave, që shkojnë bi 35-25 grad, nuk diskutohet që tentohet në përmit boosteve, në përmit fizioterapis për të rehabilituar, dhe pastaj që mandej mund shkojnë dhe në kirurgji. Në rastet kur bëhet rehabilitimi, si përmes boosteve apo fizioterapis, ashtu edhe përmes kirurgjis, ekziston mundësia që skolioza të rikthehet, doktor, apo shoqërohet kryerja e të dy formave, të dy protokolleve, shoqërohet me masa të cilat apo me ndryshim të stilit jetesës që pacienti duhet ta mbajë gjatë gjithë jetës? Ushtrimet do vazhdojnë gjithë jetën. Ushtrimet të cilët jepen ushtrime për të ulur spasticitetin e muskujve, për të forcuar tonusin muskular në ato pjesë të cilët ne kemi muskuj më të dobët, dhe të pjesët dhe për të ulur spasticitetin muskuj ku janë kontraktuar më të fort. Ushtrimet do ngelen. Nuk diskutohet, ushtrimet, noti, programet të procedurave fizioterapisë do ngelen dhe në vazhdimësi. Derisa kolona të ketë arritur një stabilitet të saj. Dhe në moment që arrin stabilitet, që mund të jetë një moshë, të themi, që mund të futen probleme të tjera të cilët ndikojnë metabolizmin e kosës, do fillojnë dhe mjekimet për të rritur forcën e masës kockore. Pra do ketë gjithmonë një bashkëjetesë me profesionistët, përgjithsisht me reumatologun dhe grupet e tjera pastaj të specialistëve. Duam të flas për një grup popullate i cili është shumë specifik, edhe që gjithmonë në shëndetësi merr vëmendje të veçantë. Femrat shtatzan. Bëhen edhe nëna, kanë pozicione të detyruara për shkak të shtatzanis fillimisht dhe laktacionit më pas. Rrezikojnë ato që të bëjnë skolioza problematike apo ngelen aty te 10 gradshi? Kjo varet nëse para shtatzanis kanë qenë të kjo pjesa më pak se 10 gradë është fiziologike, mund të bëjnë. Mund të bëjnë për arsye sepse ulet mineralizimi kockor për shkak se fetusi ose bebi kur lind në laktacion thith kalcium vitaminën D. Dhe në këtë moment në kanë dhënë në shumë raste persona që janë predispozuar për të pasur një metabolizëm kockor më të ulur bëjnë dhe fraktura vertebrale dhe kur mend që bëjnë frakturën vertebrale shkojnë edhe theksojnë gradën e skoliozës. Kjo është evidente, por fatmirësisht gjithë programet që janë që në shtatzani dhe pjesë e laktacionit janë të gjitha të mbrojtura që përdorin këto multivitaminat. Pra ato sigurojnë një mbrojtje në vazhdimësi deri në përfundim të procesit. Në shumë vende të botës, përpara në programet e gravidancave, përpara se kur bëhet një planifikim një shtatzanie, nuk diskutohet që bëhet një kontroll dhe pjesës shtyllës kryesore. Për të parë ose një kontroll pjesë vlerësojmë mineralizimin kockor. Në varësi nëse ke një jetë e cila është një jetë sedentare, nëse ke një jetë që është një jetë aktive, nëse ke në familje persona të cilët kanë bërë osteoporozë ose fraktura vertebrale në moshë më të hershme, gjithmonë bëhet diagnostikimi i mineralizimit kockor. Dhe mandej mund të jepet një mjekim për të rritur forcën e kockës, masës kockore dhe mandej realizohet shtatzania. Ose të jepet preparat e kalcium dhe vitaminës D në shtatzanie nuk fillohen me një herë sa del testi pozitiv, por fillohet pas javës së 12 të shtatzanis. Dhe në këtë rast, gjithmonë propagandohet që dozat që duhet marrë, nuk duhet të jenë ato, për personat të cilët gjithmonë janë në risk, nuk duhet të jenë ato dozat që merren në mënyrë fiziologjike, por të jenë sasira më të shtuara. Dhe në laktacion, kjo sasi duhet rekomandohet të jetë dyfish më e madhe. Fëmijët, adoleshentët, e ardhmja, duken si grupi më i rrezikuar pikërisht për shkak të faktorëve ambiental që ju na i përmendët. Edhe ne jemi të ndërgjeshëm edhe me fëmijët tanë. I shohim se sa gjatë rrinë ata të keq pozicionuar,
pandemia bëri të vetën, qëndruan më gjatë mbi ekranet, në shtretër mësonin, bënin mësimin online. Çfarë presim ne në këtë grup? Fakti që incidenca e skoliozës rritur në bot, normalisht presim që të rritet akoma dhe më shumë. Për shkak sepse kemi dy efekte negative. Një efekt, një studim që është bërë në Berlin. Efekti parë është efekti sporteve të pakontrolluara. Pra bërja e palestrës në mënyrë më shumë abuzive se sa ç'duhet. E dyta, ose më saktë, nuk është se jemi kundër bërjes së palestrës, por bërja e palestrës me instruktor ose paraqitet një mjeku i cili ty të shkon edhe të bën një evidentim se ku je me pjesën e harku të kolonës, apo një evidentim se si ku je me pjesën e masës, me pjesën e masës muskulare. Dhe mandej mundet që të bësh procedurat e ushtrimeve apo të vegleve kur shkon në palestrë. E para, e dyta, edhe noti kur bëhet në mënyrë ekstensive, nuk do të thotë që për një orë që ke paguar, pishinën, të rrish një orë në pishinë. Duhet ta bësh më pak. Por duhet të jetë fraksionuar, që dhe muskuli mos të shkojë të bëjë metabolizëm anaerob apo të lodhet më shumë se ç'duhet, edhe pastaj të bësh një hipotoni muskulare dhe ta agravosh më shumë atë skolioz që ti ke. Ose në momentin të cilin shkon në notë, noti të bëhet me instruktor i cili ty të përcaktoj një plan pune. Mandej keq pozicionimi është ajo që evidentohet sot më shumë. Aty, duke ditur përfshirjen të studim, është parë që për shumica persona është ky trendi në rritje e pjesës së profesionalizmit drejt IT-s. Dhe këta persona të cilët i vuajn më shumë këto si probleme dhe që kanë më shumë problemet e deformimit të shtyllës kurrizore. Pra, nuk është vetëm pjesa e jetës sedentare, por edhe keq pozicionimi në punë në këtë jetë sedentare që bën, ndikojnë shumë te pjesa e skoliozës. Plus që këto ndikojnë sepse ndikojnë edhe te pjesa e realizimit kockar. Në këtë moment e theksojnë akoma më shumë këtë hark të vogël të kolonës që i cili mund të jetë fiziologjik. Në fakt, do ishte e rekomandueshme sepse shoh edhe pacientë të mit, 15, 16 vjeçar, 17, që vinë me masa muskulare, kanë nisur palestrën, bëjnë aktivitet fizik. Do ishte e rekomandueshme që për të gjithë fëmijët të bëhet një konsult paraprakisht, jo vetëm para se të merret vendimi për tipin e sportit apo aktivitetit fizik që do zgjidhet, por edhe për të vlerësuar a kemi ndonjë tendencë, ndonjë prirje për të bërë skolioz apo dhe për të marrë një program. Që kur lind, kur del nga shtëpia e lindjes, t'japin një ecuri të mënyrës se sa i ka gjatë ka qenë fëmia, se si ka qenë pjesa. Problemi është që në pjesën vazhdimësi kjo humbet. Në mënyrë që e thash që në fillim që është vërtet ndjekja që të bën obstetër ginekologu, është pjesa e pediatrit i cili duhet ta vazhdojë këtë pjesën. Dhe normalisht evidenton shumë herët, mandej është mjeku i familjes i cili qoftë edhe për një vizitë rutinë kur shkon për një bronkit, për një bronkopneumoni, për vizitë, momenti që bën auskultacionin e toraksit evidenton këtë gjë. Dhe mandej duhet të shuar, duhet të dërguar, sepse mjeku i familjes e ka gjithë backgroundin e familjes se çfarë ka ky pacient në familjen e vet. Dhe mandej mund ta drejtoj ose do mund ta studioj edhe vet, sepse nuk është skolioza nuk është prioritet vetëm reumatologut dhe ortopedit. Tash mund ta studioj edhe mjeku i familjes vet, në momentin kur e shef që ka një problem, ku çalon diçka në pjesën e realizimit, duhet ta drejtoj te mjeku reumatolog. Duhet të flas prapë për një tjetër grup. Janë të rinjtë të rritur. Moshat 30, 40, edhe do i referohem një situate të përjetuar, kemi qenë në një kongres dermatologjie, dermatoskopie më sakt, ku përgjithsisht profesionisti rri përkullur mbi pacientin, dhe vura re që të gjithë referuesit që ishin në atë kongres ishin të krusur. Në është pozicionale dhe është kryesisht, është njësoj me mjekët radiolog që punojnë në ekografi. Është pak a shumë e njëjta gjë dhe zakonisht vjen si rezultat nga pozicioni dhe vjen për shkak të kontrakturave muskulare që zhvillohen. Kjo është më shumë te pjesa e kontrakturës sesa te pjesa e deformimit. Mandej pra i kemi shanset më të mira ne që krusemi detyrimisht prej profesionit. Mandej kur kjo problemi që ndron kur kjo kontraktur fillon dhe mbivendoset, pra që bëhet stabil, në këtë moment mundet edhe të deformojë shtyllën kurrizore. Po kryesisht këto janë probleme të lidhura kryesisht me cervikale dhe muskujt interskapular. Zakonisht bën fibrozite nga pozicionimi me kontraktura. Shumë pak i kanë lidhje me pjesën e deformimit shtyllës kurrizore. Mund ta bëjnë, por me gradë shumë të vogël. Po në rastet e vendosjes së atyre busteve mund të merren vetë, ju thatë që janë të personalizuara. Mund ta marr vetë në një farmaci mjekësore ortopedike apo?
Po, përmbasi ortopedi mjeku radiolog ka përsaktuar shkallën e skoliozit, gradën e skoliozit pas këndit, mandej me atë kënd bëhet debust i personalizuar. Pra nuk mund të vendosin dhe nuk mund të mbajnë të njëjtin boost dy persona për që janë skoliotik. Është në varësi të gradës së i përshtasin. Janë teknikat aty të cilët boostet i përshtasin. E kuptoj. Një këshill që juve do t'ja jepnit sidomos prindërve për sa i përket gjeneratave në vazhdim për shëndetin e shtyllës së tyre kurrizore, referuar gjithmonë skoliozës. Të jenë të kujdesshëm për pozicionimin e trupit të fëmijëve. Ideja është që momentin kur vendosen në shtrat, që kur janë foshnja që duhet jenë të lirë, jo të cunguar, si që bëjmë për para që fëmija mblidhej e dyta, do ishte të posesionojnë mirë që kur janë akoma në vitin e partë të dytë të jetës, jo më kotë kanë dalë këto karriget ku vendoset fëmija dhe që ndimojnë shumë për pozicionimin e pjesës e trupit drejt, që janë dhe me lidhë. E treta, të ndjekin gradualisht e curin e pjesës e kolonës me mjekun pediatër dhe pastaj me mjekun e përgjithshëm, dhe të drejtojnë kundrejt atyre sporteve të cilët ndimojnë për të pasur një masë muskulare dhe për të pasur një kolon të drejtë. Unë falenderoj që u kisha në studio, doktor. Kënaqësi. Faleminderit dhe ndërkohë, tre këshilla të tjera tashmë, jo vetëm për grupin që folëm, ju lutem na i shkruani në recetën tuaj të shëndetit. Kishim të ftuar doktorin e shkencave mjekësore, Ervin Rapushi, mjek specialist reumatolog. Folëm për skoliozën në këtë pjesë të parë të shëndetësi. Një ndërprerje të shkurtër në pjesën e dytë, do të flasim për një ndër mënyrat më të mira për trajtimin e fillesave të skoliozës dhe mbajtjen e trupit në formë. Do të flasim për notin.